Të nderuar teleshikues televizionit Klan mirëmbrëma. Ju flas në një intervistë të drejtë për drejtë, një intervistë me një personazh të njohur të jetës politike, por edhe shoqërore shqiptare. Një personazh i cili ka qenë vazhdimisht i ftuar i emisionit Opinion, por natyrisht është dhe një nga njerëzit që ka pasur vazhdimisht kontakte, ka qenë gjithmonë në kontakt me gazetarët. Quhet Spartak Ngjela, është avokat i njohur, sekretari i marrëdhënieve me publikun i Partisë Demokratike, i cili sot do të vijë në këtë emision, natyrisht në një studio si ato që ne kemi aplikuar vazhdimisht kur personazhet e ftuar kanë rrëfyer për karrierën e tyre ose për jetën e tyre, pra do të vi të flas për gjithë karrierën e tij, duke nisur që nga vitet e para të mirë, që nga momentet kur njeriu fillon bëhet koshient familja e tij e deri në zhvillimet më aktuale të politikës shqiptare të ditëve të fundit. Zoti Ngjela, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Do ta nis me një pyetje që është standarde, vërtet në të gjitha intervistat pothuajse ka qenë e njëjtë. Cila është familja juaj? Familja prej nga ju vini? Po, natyrisht që ka qenë një familje e njohur në kohën e komunizmit. Edhe me dy anë të medaljes, ka qenë në nomenklaturën e lartë të komunizmit, paktën kur kam lindur unë i kam gjetur në ato pozicione. Përpara kishin qenë student, normal. Një i matë kishte mbaruar dhe ishte lauruar në Itali, punonte në një bankë, në ndërtor banke, në Tiranë, ka qenë banka italo-shqiptare. Kurse i me më ishte studente. Morën pjesë në luftë dhe unë mbas lufte, kur kam lindur, i kam gjetur njërin e kam gjetur ministër tregtisë, tjetrën e kam gjetur zv.ministër. Zoti Ngjela, si shpjegohet fakti që babai juaj, një ekonomist i lauruar në Perëndim, sikurse ju thoni, dhe nëna juaj nga një familje e pasur e Shqipërisë Jugut u bën komunist? Ka një paradoks në këtë mes? Nuk besoj se kanë paradoks, sepse po të shikosh një vështrim për komunizmin, më shumë ka pasur krerët e vetë, kanë qenë më shumë të shtresave të larta dhe intelektual. Flas për Perëndimin, të gjithë Perëndimin. Po të shikosh me vëmendje, intelektualët më të fuqishëm të Francës kanë qenë komunistë. Pra nuk ka të bëjë, mendoj unë, pak me këtë mendjen time. Ajo është një epidemi që erdhi si pasojë e teorive të reja barazitiste. Dhe përfundoi teori që ngjallnin shpresa. Po, menduan që kolektivizmi, fryma kolektiviste, ishte më e mirë nga ajo individualiste. Ajo afekton në fillim student, pastaj pasi merr pushtetin, pastaj të mban pushteti. S'ma hamën të mban më doktrina dhe shoqëria jone, shembulli shqiptar është më klasiku. Ç'të mban më pas, Zoti Ngjela, kur merr pushtetin, meqense doktrina nuk të mban më? Cili është mekanizmi? Jo çdo pushtet vjen me doktrinë, se ku ka demokraci, flasim për diktaturë. Flasim për diktaturë. Dhe për tragedinë e tyre. Ky ishte një tragjedi dhe vetjake edhe kolektive. Edhe shoqërore, po. Ky ishte një tragjedi për gjithë botën në cilën kaloi, por që edhe një tragjedi personale e këtyre liderëve. Në fund të fundit ka qenë papjekuri e tyre politike që kanë përfunduar ashtu. Ne do kemi rast të ta sqarojmë më poshtë. Kurse në këtë moment që jemi, mendoj të përmbahem deri këtu që mbasi merr pushtetin pastaj, mbasi merr pushtetin, flas gjithmonë në një diktaturë komuniste, ose në një tirani ideologjike, ose në totalitarizëm, shumë e vështirë është më të ikësh për shumë arsye. Në momentin që ju erdhët në jetë, sikur se thatë kur ju lindet e gjetët baban tuaj ministër, ndërsa nëna juaj ishte? Zv.ministër. Zv.ministër. Në atë pra ishin pjesë e asaj kupolës drejtuese të kohës. Ç'do të thoshte të lindje dhe të rritesh në Bllok, Zoti Ngjela? Problemi qëndron që në të lloj propagande,
nga të lloj propagande nuk mund të mendoj, kur vjen momenti i koshiencës, nuk mendoj se përbënte një diferencim. Sepse ishte propaganda e përgjithshme, që e neutralizonte. Problemin dhe një grup njerëzish që vinin nga rrethet e larta të nomenklaturës, filluan gradualisht të diferencohen nëpërmjet prerogativave ose privilegjeve. E para. E dyta, në lagjen ku kam banuar unë këtu, që ndodhe dhe Bloku, kjo ishte lagje ku banonte vetëm nomenklatura e lartë dhe sovjetik. Këtu s'kishte të tjerë. Dhe sovjetikët Mua më banonin kujtohet brenda ku kësaj kam lagje? dalë lartë në qytet, unë kam menduar se kam çliruar dhe isha shumë i vogël. Në ç'kuptim? Më kuptuar që kishte edhe një botë tjetër. Sa të ndryshme ishin këto botë? Por nuk mendoj se ishin shumë të ndryshme, sepse kur u takova me botën tjetër, këtu nuk të linte diktatura, të flisnje dhe unë mendoj se pastaj rebelimi im që erdhi, si pasojë e kontaktit me këtë botë erdhi. Do t'ju pyes më pas në vijim të intervistës, por doja t'ju bëj edhe një pyetje tjetër. Gjatë momenteve të para të fundit të fëmijërisë tuaj, pra në momentet që njeriu hyn në adoleshencë dhe fillon të bëhet koshient, a keni vënë re ose a kuptoheshin, a perceptoheshin në shtëpinë tuaj pakënaqësitë familjes tuaj ndaj Enver Hoxhës ose mënyrës se si drejtonte ai? Jo ndaj sistemit dhe regjimit, sepse kjo është shumë e madhe. Duhet kemi parasysh një gjë, që plejada e parë, ajo që ai e goditi të gjithën, nuk e pranonte si një njeri të madh. Mund ma shpjegosh pak këtë ide? Pra, plejada e parë që ka një diferencë. Që kishin dalë nga lufta. Ka një diferencë, jo të kishin dalë nga lufta, po ka nisur barabartë me një partencë. Pastaj, karriera e brendshme kanë nxjerrë njërin kryetar, tjetrin ministër, ose njërin kryetar, tjetrin kryeministër, ose njërin kryetar, tjetrin zëvendëskryeministër. Ka qenë karrierë e brendshme, në të cilën natyrisht kanë pas dhe influenca tuaj se komunizmi ka qenë ndërkombëtar. Ka pas një qendër ndërkombëtare. Plejada e parë, që e njifte mirë, që përpara se sa të vinin pushtet, s'kishte si e pranonte si njeri të madh. Pra, nuk flistin si... Nuk impresionoi. Nuk kishte veneracion. Paktën kur kam ikur unë derisa kam ikur unë nga agresori, nga ky regjim agresiv, ata nuk kishin ndonjë veneracion për Enver Hoxhën, për shembull. Unë në shtëpinë time nuk kam dëgjuar ndonjëherë që të flitet të thoj shoku Enver. Sepse kishin qenë të barabartë dhe të tërë ato që kishin ndodhur më pas, dhe rritja e kultit, se rritja e kultit ti ka filluar në 67-ën. Me fjalimin e tij të llahtarshëm, të 6 kurtit të 67-ës, i cili do vazhdojmë tutje, të u shpjegoj sakt, i cili mendoi se do të krijonte dinastinë. Këta nuk e kuptuan. Para për të qëndruar te kjo pjesë ku jemi, nuk ma ha mendja jo vetëm tek unë, po dhe në për shtëpi të tjera, superficiale ishte ajo, ose ishte propagandistike veneracioni për Enver Hoxhën, që ishte i këtij liderit asaj kohe në raport me opinionin, në raport me politikën zyrtare. Ishte në politik, po jo se mendonte ashtu. Ashtu sikur se do shohim më poshtë, erdhi një plejad që e mendonte ashtu dhe ai atë bëri. Historia kryesore që pse i ka eliminuar këta ishte sepse erdhi një moment i caktuar që ai do mendonte për një të ardhme. Pra, derisa kam qenë unë nuk kishte ndonjë nuk kishte se si të kish. Po Bllokut tjetër, zotë Ngjela, Bashkim shehur një intervistë rreth një viti më parë shprehej që Bllokku glonte nga pakënaqësitë, nga sherrret, nga mëria, nga intrigat brenda tij. Si ravizoi ky? Në të vërtetë, po themi Bllokku po bëj fjalë për klasën që drejtonte Shqipërinë. Ata duhet të quhet nomenklaturë e lartë. Po i the Bllok e vulgarizon. Problemi që ndron që kjo nomenklaturë e lartë e dinin që ishin ndahet shumë thjesht kështu. Ka agresor dhe viktima, ka një frikë të përgjithshme në shoqëri, të cilën e ushtronin këta. Diktaturë ose totalitarizëm i majt komunist pa frikën nuk mund të ketë. Dhe kulti Enver Hoxhës ka ardhur nga vetë ajo plejad, sepse mendoi që e ndjente veten më të sigurt. Jo se besonte që ai ishte njëri genial, ata nuk i thanë gjëra të tilla, të qenë realist,
Se edhe plejada e barabart me ta ka dy faza. Ajo faze parë njerë nuk e pranonin fare. Bile, nuk e pranonin as për lider. Jemi realist. Nuk mund të fritet kur që na Kospirua mund të pranon dhe si intelektual. Ky Sefullah Malishova nuk e ka pranuar fare si njeri as si njeri në nivelit lartë intelektual. Pra, Bedrispaiu i ka thënë pusht pa princip në Komitetin Qendror, ka atakuar direkt në momentet që ka eliminuar, sepse ishte kjo frym që ju thash, e cila erdhi deri në 67-ën, në 67-ën ka filluar loja për ngritjen e kultit tij në kuptimin patologjik. Dhe pas saj kjo frym rezistence filloi të shuaj apo jo? Pas 67-ës. Pas 67-ës ai filloi të gjente rastin për të bërë rokadën. Cilët kanë qenë njerëzit më të fuqishëm të regjimit komunist? Jo thjesht si pasojë analizës, edhe të kujtimeve tuaja. Ata që gjeta unë, njeriu më i fuqishëm i regjimit komunist ka qenë Mehmet Shehu. Jo më i fuqishëm në kuptimin e kompetencës, por të aftësisë. Njeriu më të aftë në zori komunizmi, për mendimin tim ka qenë ai. Kishte një specifik të veçantë. Nga se niseni që bëni këtë përpundim? Kishte një specifik të veçantë në përgatitjen e tij, se kishte mbaruar shkollën amerikane të fullësit, nuk ishte pak, në kohën ishte një gjysmë mesme, gjysmë lartë. Pastaj ka vazhduar për Akademinë Ushtarake në Modena, më duket mos gaboj. Kishte një akademi prestigjioze. Pastaj ka vajtur në Spanjë dhe ka arritur drejtor trupa në Spanjë. Pastaj është kthyer këtu për të mos zgjatur, ka vajtur në Moskë, në Bashkimin Sovjetik, ka mbaruar Akademinë Ushtarake. Më të mirën që kanë atë, më e mira në botë që ka qenë. Pra njifte, ka qenë dhe në Francë në diku në një kamp, pra njifte 5 gjuhë të huaja aktivisht. Jo dha rasti që të rrinte për një kohë të gjatë, siç e kishte totalitarizmi ose komunizmi që i mbante në një vend pikat kyçe nuk i lëvizte, ndonjë për një kohë të gjatë kryeministri po ishte dhe ka qenë dhe ministri i brendshëm, jo pak, por mbi 4-5 vjet, mos më shumë. Pra, mendoj që ai ishte njeriu që i kishte kaluar situatat. Kjo është pjesa aftësisë, por njeriu më i fortë që kontrollonte. Atje i kishte vetëm ai zoti. S'ma ha mendja që të ketë pasur njëri tjetër, të tjerët kanë qenë në shërbys. Por më rezulton që më afër ti ka qenë kapua. Më afër ti ka qenë Hysni Kapua. Cili ishte roli i personazheve të tjerë veç Enver Hoxhës? Ju thoni që ishte krejtësisht minor, pra njeriu i vetëm që vendoste të merrte vendimesh? Roli i tyre deri në 59-ën, 60-ën, njëherë kanë qenë të dominuar, ka pas dominancë sovjetike. Ambasadori sovjetik jetonte në Bllok. Këtu e kishte shtëpinë tek atje ku është sot Banka Botërore, më duket, ajo e fundit. Jo Pnudi, ajo tjetra e fundit. Kurse në Bllok e kishte mua afër Hoxhës shtëpinë. Në plazh e kishte mua afër Hoxhës shtëpinë. Pra ishte i pandar nga këta. I drejtonte. Mund të shikosh dokumentar që Hoxha flet me emfazë ruse, si ku flet rusisht. Shikoj në Kongresin e Tretë, se atje ka qenë pozicioni më i vështirë i tij, duket si ku flet rusisht, i jep me emfazë ruse, megjithëse s'ka ditë rusisht. Pra, këtu deri në atë moment dominonin ata. Dhe kur sa dominonin ata, nuk kishte ndonjë agresivitet nga ana e Hoxhës në kuptimin e kësaj plejade. Me përjashtim të goditjes së Tukjakovës dhe Bedrispaiut, e cila për hir të së vërtetës duhet të thënë që është lëvizje e mençur politike e Hoxhës, i cili ndërkohë ja kishte marrë dorën intrigës politike, duke mos mohuar faktin që duhet të ketë pas natyrë. Ballfuri thotë që, më thënë, një kryeministri, nëse ka 3 kryeministrat më dhej shekulli që kaloi në Angli, një është Lordi Balfour, themeluesi i konceptit të Izraelit. Ai ka thënë një gjë interesante që mua më ka mbetur në mend dhe e kam pranuar, që çdo aventurier rrugësh që merr pushtetin bëhet burr shteti. Sidomos në diktaturë.
Pra, për ta kaluar këtë parantezë, ai e realizoi, e kishte realizuar vetën ndërkohë si politikan dhe çfarë ndodhi? Kishte filluar lëvizja kundër Stalinit, ishte goditur Berja dhe mendoi që Hrushovi të shkonte në Beograd. Pikërisht në këto periudhë ai hoqi njerëzit më të fuqishëm që kishte pranë vetes. E realizoi këtë gjë në qershor të 55-s. Hrushovi do të ketë vajt maj ndoshta. Domethënë, është e njëjta periudhë për të qenë sakt. Dhe ka qenë nga lëvizjet e tija më të suksesshme sepse po ti kishte gjetur në post Kongresi 20 këta të dy, Enver Hoxha. Zoti Ngjela, në klasën drejtuese komuniste të kohës, edhe që ju quhet nomenklatura, a ekzistonte ideja ose a ishin të informuar për situatën reale në vend? Dhe a e kuptonte kjo nomenklaturë që po kryente krime monstruoze dhe që po izolonte vendin? Tani ata me sa më sa e kujtoni ju. Ju lutem, të shpjegimi më të saktë e ke, po ke parë Padrinon. Natyrisht e kam parë. Jo, natyrisht po. Ajo është modeli më i vërtet i mafjes. Shiko, një regjim që nuk kontrollohet nëpërmjet ligjit, çfarë do lloj doktrine që të ketë mbas, është mafja. Mafja vepron me terror. Sepse do frikën. Terror do të thotë frikë. Fjalë, termi terror latinisht do të thotë frikë e madhe. Nuk do të thotë vrasje. Po, patjetër. Pra, ajo jeton me frikën. Mafja i zgjidh problemet me vrasjen. Frikë do të thotë frikë ka vdekja, se frikë tjetër nuk ka. Po ta shikosh me vëmendje, unë nuk kam pse lodhem e të shkoj të studioj mafjen ruse, do të thëmë sovjetike, Stalinit. Nuk kam mafjen tonë këtu. Dhe në mafje po hyre në krime nuk del dot më. Dhe Al Pacino tek një nga ato programe, se ka shuvjet që e kam parë, thot në një vend që tentova të dilnja, mendova se kisha dalë, rash për brenda. Më kupton? Po. Pra, është, po ta japi me një sens më dramatik, është tragjedia e vetë Macbethit. Që do vazhdoj të vrasi. Problemi që ndronë që këta, tani vim të agres nomenklatura komuniste, ata që morën pushtetin, jo ata që erdhën në pushtet. Ju keni gjetur ata që i kanë sjellë, ata që morën, dakor. Ata që kanë marrë pushtetin, ata kishin bindje në doktrinës, kishin një qendër e cila në të vërtet kishte gënyer Moska, kishte gënyer edhe franceze, nuk ishte, jo më këta që çfarë i kishte për të gënyer. Dhe deri në 60-ën këta ishin brenda suazës Moskës. Në momenti ku Enver Hoxha fillon politikën për të marrë pushtetin, se deri në këto momente nuk e ka, jemi realist, e kanë të gjithë bashkë dhe i kanë bërë bashkë krimet, pavarësisht që ai ka qenë kryetari i tyre dhe do vazhdonte lojën. Pas Mahamedit që të mos ja kenë minatuar këta. Pra, problemi që ndronte që kjo mafja tani, nga historia e kësaj mafje spikat që Enver Hoxha fillon të bëj politik në momentet që në Moskë u godit Stalini dhe Hrushovi filloi të rrëzonte të gjithë plejadën staliniane të sekretarëve të parë. Ai ka qenë në pozitën më të vështirë në vetëm politike. Po ta shikosh me vëmendje, unë e kam parë me vëmendje në dokumentacion, ai është shumë i shqetësuar. Është shumë i shqetësuar, po përsëri ka ditur të kapi një element Jugoslav. Sa ashtu siç dukej që i kishte që mendoi se nëpërmjet tyre do rrëzoi, kur nuk u bashkua Moska me Beogradin, dhe konferencën e Tiranës që ishte lëvizja e fundit intelektualiste ose e nivelit intelektual e komunizmit që mund të rrëzonte Enver Hoxhën, atë e ka mbrojtur ambasadori sovjetik hapur, sepse ajo konferencë është drejtuar nga ambasada jugoslave. Gjithsesi, nuk më dha të përgjigje për pyetjen. A e kuptoni që po bënin krime? Tani për të ardhur të bënin krime, do të them që derisa ishte doktrina e tyre lart, ata e përligjin me revolucionin botror. Po më pas. Se ç'kan menduar, do të keni parasysh një gjë, komunist do të thotë
njeri i sekretit. Ashtu është edhe mafia. Ngjashmëria midis mafjes dhe komunizmit është shumë e madhe, sepse kanë, pavarësisht se njëri sundon një komp, një shtet, tjetri sundon nëpërmjet një familje, një segment, për të pasuruar, se për një arsye tjetër nuk ka rëndësi, janë familje. Ju do habiteni, po kur kam dalur në jetë, Komitetin Qendror, që ishte shumë i vogël atëherë, megjithatë byro politike të vogël, kam gjetë familje, në kuptimin e vërtet fjalës, të lidhur me njëri tjetrin që dhe me kodin e heshtjes. Komunist do thotë sekret. Ata ende nuk po bëjnë kujtime. Ende në asnjë vend lindi, jo vetëm Shqipëri. Po para ca muash diku lexova që Molotovi dhe Kaganovici kishin jetuar deri në fund viteve 80 dhe s'kishin dhënë asgjë. Për ato që kishin bërë në një kohë që mund të i rrëfenin botës. Pra, e kam fjalën që nuk mund të hyjë dot brenda se pastaj do të jetë hamendje, ata nuk shprehin që nuk kishin rimors se kishin bërë krime dhe ç'është më e keqja, unë edhe në burg që i kam gjetur me prashtime të rralla, nuk ndjenin keqardhje. Keqardhje me prashtime të rralla, thash. S'ndjenin. Pra, problemi qëndron që dy gjëra janë për tu diskutuar. Sa e besonin doktrinën dhe deri kur e kanë besuar doktrinën? A e besonte Enver Hoxha vetë doktrinën që u mendoj që nuk e besonte sepse nuk e njihte? Dhe duhet menduar që derisa është Moska kanë qenë pak të çorientuar, sepse mendoj që ajo ishte qendra një aventurë botërore dhe qendra e progresit botëror, sepse atje zhvilloheshin, nuk ishte vetëm kaq, atje zhvilloheshin konferenca ku vinin personalitetet të mëdhenj, këta kishin piktorët më të mëdhenj në seancën e tyre, kishte urrëtie për perëndimin në klasën drejtuese komuniste. Urrëtie reale, them. Te plejade parë. Pse atëherë u larguan shumë me perëndimin? Ktu kishte një gjë shumë interesante, edhe një angleze ka në kujtimet e generalëve anglez e këtyre misioneve angleze janë shumë interesante për Shqipërinë. Edhe në ato anale gjën që thotë është një pikpyetje shumë e madhe se si një udhëheqje komuniste e edukuar gjithë në perëndim kalon dhe bëhet ultralindore deri në ekstrem. Domethënë asata nuk e kanë shpjeguar dot se ç'ka ndodhur këtu. Por unë mendoj që ishte nga impresioni që kishit ju nga kujtimet personale. Të them një gjë. Plejade e parë fare që ishin njerëz të shkolluar në perëndim. Jo të shkolluar, ka qenë dhe të dytët, nuk. Derisa vjen në 73-shi, këto kanë qenë, ata e kanë bajt lojën këtu. Por problemi që ndron që pasi kanë ikur pulsacionet e para, këta të tjerët mos mendo se ishin burra shteti. Ti je i njohur, është një diçka, dhe ti je burr shteti, është diçka tjetër. Nuk kishte njerëz me personalitet fort që të dinin të ruanin dignitetin përballë krimeve të paktën. Se edhe krimet kanë qenë të fshehta, të jemi realist. Po ministrat e mbrëmshëm e kanë ditur. Dhe kanë ikur gjithë satër. Minimumi ministrat e mbrëmshëm i kanë ditur. Pra, unë nuk mund të them se mund të dinte për krime njerëz që merren thjesht me ekonomi ose thjesht me gjë. Po flas drejtues të lartë, unë pyeta për këtë kupolën. Drejtues të lartë, ata që i thoshin byro politike, ajo kishte ka pasur dy faza. Faza para sovjetike dhe pas sovjetike. Para sovjetike nuk ishin të veçantë. Nuk përfaqësonin. Pas sovjetike krijuan kult sepse u krija kulti i byros politike, si shpëtimtarja e komunizmit botëror, që gënjenin ignorantët dhe sidomos këta që bombaronin shkollat e partisë dhe pastaj do t'i sinte Enver Hoxha në drejtim e para, dhe e dyta ishte çështja që nëpërmjet ishte çështja që do krijoj tabuja. Këtu u arrit dhe u formua Enver Hoxha e krijoi vetëm tabu. Pra erdhi një moment i caktuar që edhe plejada e barabartë me të, që kur si të trëmbur dhe kur nuk e kishte parë veten drejt dekadencës, pati frikë të përmendte emrin. A ishin besnik në njëri tjetrit drejtuesit e udhëheqjes lartë komuniste? Apo e urrenin njëri tjetrin? Shiko, duhet të keni parasysh një gjë që në një
ekip mafios nuk ka dashuri. Ka qëllim të përbashkët. Ky i Bandet Bashkuar? Duhet kemi parasysh një gjë që në këto momente është bërë larje truve. Në këto momente ata kanë dalë në sipërfaqe. Si njerëz dhe gjithë shtypin dhe median e kanë ata. Kanë edhe një objekt terrori, që ishën të shtresat që mendojnë si kur i kishën përmbysur, dhe që i godisnin her pas here vetëm për dënë sinjale. Që të mbanin në krahun tjetër. Derisa kaluan në revolucionin permanent të luftës klasave deri në familje. Sepse edhe terrorin, duhet kemi parasysh një gjë, ai ishte më i moralshëm. Ishte një regjim terrorist, ky nazizmi, ultra terrorist, po në objekt. E kishte terrorin në objekt. Thosh që do eliminojmë ebrejt, do eliminojmë këtë, do eliminojmë këtë, do eliminojmë këtë, do bëjmë këtë. E kishte platformë tjetër. Platformën e kishte amorale, po e kishte shpallur. Këta mbanin një platformë shumë morale dhe bënin një moralitetet të tmerrshme. Zot Ngjela, kur ka qenë momenti i parë që ju e keni ndier ose e keni kuptuar që jetonit në një regjim absurd? Ka një moment përcaktuar rreth ç'moshe ka ndodhur? Ka një moment, patjetër që ka një moment të parë, ndoshta jo e përcaktuar ashtu me saktësi, po duhet kuptohemi që mbas prishjes me Bashkimin Sovjetik, dhe sidomos 62, 63, 64, 65, 66, këtu pati një periudhë liberalizmi. Dhe kinemaja edhe televizioni ishte drejtuar nga perëndimi. Sidomos kanë televizion italian. Dhe tërë brezyn që ishin dhe në atë momente nuk kishim lidhje më me Moskën. Dhe ky fakt arritën konkluzionin që ti ishe izoluar në mënyrë absurde nga qytetrimi. Pra, në momentet kur ti ndjek televizionin italian dhe radiot e huaja nëpërmjet gjuhëve që i njeh, të cilat s'kan lidhje me Bashkimin Sovjetik, atëherë ti menjëherë bien konfrontim me qytetrimin. Dhe përparësitë e qytetrimit janë esencialisht hapi përpara drejt lirisë. Liria është substanca e shpirtit. Nuk ka njeri në botë që nuk e do lirinë, por në shkallë të kosciencës e njeh. Pra, në momentet ku sklavi, në momentet, jo t'ju them një gjë, do të kemi parasysh që koscienca ndërtohet, koscienca e lirisë varet nga kontakti që kemi me lirinë. Sklavi nuk dinte se ishte sklav. Sepse po t'ishte kosciencë e lirisë, një filozof gjigant, si Platoni, nuk mund të thosh këto që do them unë tani, që i falem Zotit që më bëri jo grua po burr, i falem Zotit që më bëri të lirë dhe jo sklav, dhe i falem Zotit që jetova pas Sokratit. Më kuptove? Më e rëndësishme nga këto për të ka qenë që ka jetuar pas Sokratit. Megjithatë, edhe diferenca midis sekseve pas ka qenë e barabartë atëherë, në një kohë që duhet pranojmë që qytetërimi grek i lashtë i Athinës është më përpara se ne në barazim midis sekseve. Por sidomos kjo sklavit njerë, ka qenë e pakonceptueshme. Dakord jemi? Pra, vim këtu tani. Vim në kohët moderne. Ti nuk kupton që je sklav. Po ti fillon të kuptosh kur ty të hap dhe shikon në tribuna politika, gjithë pleadën e politikës italiane javë për javë. Po. Ti shikon. E ndiqnit këtë? Vazhdimisht. Ajo ishte përnatshme, ishte përjavshme. Dhe atëherë ishte pleade e lartë e politikës italiane. Atje mund të shikonje, Shqipëria është në kohë që duhet të bëjë tribuna politika këtu. Atëherë mund të shikonje përplasjen e Morës në një krah, Andreotit, Kosigës e këtej, Luigi Longo, Berlingueri erdhi vonë, ishte Giancarlo Pajeta, një tjetër, pra ishte të parë me personalitete. Megjithse ata të majtët, them komunistët, kishte edhe socialist, kishte edhe socialdemokrat, ishte Saragati, ishte Pertini, erdhi më vonë Kraksi, pra pati figura nga të gjithë, ishte klasë politike e nivelit lartë. Mirë po ti nuk po të flasë vetëm për politikën. Në të tërë aspektet shikonje që ishin njerëz më të lirë se ty.
Dhe me njëherë fillon të pikpyetja ndaj asaj që konstaton Kjo një këtu. pikpyetje, a konstatoi edhe tek moshatarët Të tjerë tuaj? Të gjithë. Erdhi një kohë e di shumë mirë që erdhi një moment i saktuar që kjo rini e Tiranës, se kjo ishte me zhvilluar, këtu ishte në televizionin më të shumt, krijoi rrugën e vet, që ishte Broadway, rrugë e Dibrës. Që vetëm ishte një kontravendje ndaj regjimit. Në çfarë? Ajo besoj se u inaugurua, themi sikur, filloi të plazmoj aty nga viti 64, mori fuqinë 65-ën, arriti kulmin në 66-ën dhe në 67-ën pa gjëmën. I jipi shpresa në 68-ën me... Çfarë kuptimi? Sepse në 67-ën doli... Jo, çfarë kuptimi ishte rezistencë ata ndaj ishin të regjimit? gjithë flukse pro-perëndimor, që mbështeteshin më shumë te muzika, ishin grupe të mbyllura, me 5, 6, 7 veta, dhe këtu brenda kishte grupe të cilat ishin më të avancuara, kishin kaluar dhe letësia moderne, kishin kaluar shumë njerë, gjendja kryesore kaloi, duhet kuptojmë, se i flasim për adoleshencë dhe rini e hershme. Kaloi nga muzika moderne, tek filmi modern, tek teatri modern, tek letërsia moderne, erdhën step by step. Ju vetë në rinin tuaj, që interesa keni pasur? Shiko, interesat kanë qenë shumë të mëdha. Për shembull. Neve kemi marrë pjesë në lëvizje këtu, të jemi realist. Po nuk na lejonin, domethënë ka pasur iluzione se mund të ndryshonte gjendja në Shqipëri. Dhe shumë shpresë na dha Praga. Pranverë Pragës na dha shpresa shumë të mëdha. Më kujtohet, ne ishim shumë të rinj, por kam takuar Ferdinand Dedën, që vinte nga Çekoslovakia, ishte që nga pulsacionet e muzikës në Pragë. Dhe unë e kisha thuajse më shumë se të njohur. Dhe më ka takuar tek Adriatiku në plazh dhe më tha shpëtuat, se ishte një brez lart. Shpëtuat, më tha. Po ishte të flisjen në periudhë shpëtuat. Mbas fjalimit të Endrozit 67-s, ishte kur ajo, pa ishte njëri i lirë në shpirt. Megjithatë nuk shpëtuat, në fakt. Megjithatë ai kur pa programin e qeverisë së Çernikut, që lejoj ekonominë e tregut, pluralizmin, votimin e lirë, etj, pak a shumë. Jo në këtë nivel që jemi ne sot, po më thonë diçka më kufizuar se komunistë janë. Po shumë liberale. Shumë liberale, mendoj që u çthur, filloi ai gjithsecili, domethënë, ai që mendonte edhe një çik më në avans se sa ne, që ishim nga 20 vjeç ose nga 22 vjeç. Edhe ata të tjerët që mendonin më pak, kuptonin që diçka po ndodhte në lindje. Kurse Enver Hoxha i bëri thirrje Bashkimit Sovjetik të hynte në Pragë. Pse zgjodhet jurisprudencën? Zotë Ngjela. Nuk ishte në një ndonjë, më duket disa miq të mi ma sugjeruan për faktin që gjithmonë kam pas folur shlirshëm. Do më thënë ke pas folur shlirshëm? Do më thënë kam pas gjithmonë leximin e kam shfrytzuar ndoshta nga një, mund të themi, nga një merak i brendshëm, si mund ta quajmë, që për elokuencën. E kam pasur gjithmonë në raport me të folurin. Dhe gjatë gjithë jetës time kam bërë ushtrim që ta kem të barabartë të shkruarin me të folurin. E keni arritur? Nuk besoj se ajo nuk mund të arrihet dot në 100%, të paktën nuk arrihet dot stilit nëse tenton të bësh një stil shkencor. Ai sa arrihet dot. Po kjo tjetra. Në këtë kohë që ju e kishit kuptuar ose filluan ta ndjeni të jetonit në një izolim ose në një sistem që kishte vendosur një izolim absurd edhe total dhe që ishte një sistem krejtësisht absurd, a kishit kontradikta me familjen tuaj? Shumë. Pra a kishit kontradikte brenda familjes, mënyrës si mendonit ju dhe mënyrës si mendonin ata? Kontradikta deri në 67-ën quheshin normale. Thash. Si shpreheshin, si shfaqeshin? Kishte filluar terrori. Akoma në Shqipëri, terrori në kuptimin e vetvetes. Se terrori për pjesën tjetër ishte prezent. Si shpreheshin dhe si shfaqeshin këto kontradikta? Po problemi që problemi është shumë i thjeshtë. Është shumë i thjeshtë. Duhet të kuptojmë që unë vazhdoj një jurisprudencë. Dhe jurisprudenca shqiptare deri në 67-ën, shkolla ka qenë gjysmë perëndimore. Se pedagogët ishin perëndimor. Kishin mbaruar shkollat perëndimore. Se s'kishte të tjerë. Ai s'kishte ku gjendë drejtën civile, Andrea na thonë ai me përshtim të drejtës private. Atë teksto edhe kodi s'kishte se si ndryshonte,
ishte ky që kemi sot, kod civil. Ky që sot ka qenë kodi Andrea Nathanaelit. Llogaritë. Sepse e kapin moment jo të privatizimit total dhe ekzistonte prona private. Kështu që ti do ta jepni të plotë të drejtën civile. Po jurisprudenca është drejta civile dhe është dhe konstitucioni, kushtetuta. Pra, nuk ishte ideologizuar në mënyrë ashtu drastike ai fakultet, drejtësia, dhe ti e dinje që ishte ndarja e pushteteve. Tani e shikonje me sy. Pavarësisht se pedagogu marksist-leninist atje të thoshtë që kjo është gënjeshtër, ti e shinje me sy, që ai e lejonte Luigi Longon të thoshte çfarë të donte, ose Berlin. Si shfaqen kontradiktat me familja? Pra, në shtëpi me njerë fillojsh përplasja me lirin. Dhe përplasja me lirin ka diferencë në mosh. Sepse duhet të mendosh që ti po përplasesh me një 50 vjeçar, me një 47 vjeçar, i cili është rrudhur nga ëndrat e rinisë. Është gënjur ose ka dështuar dhe pastaj ishte krejtësisht, pak në flas për timat, ishte një administrator shumë i mirë dhe merre me administrim dhe me asnjë tjetër. I kishte gjetur një mënyrë elekuente të jetuarit. Si Megjithatë, ishte dakord me mënyrën se si ju jetonit dhe me idetë që kishit? Jo, natyrisht që nuk mund të pranonte atë, por unë kam pasur me timat një luftë për 7 vjetësh. Për? Të përditshme politike. Dhe pastaj kemi qenë bashkë në Hamburgu. Pra kemi pasur një jetë shumë të çuditshme midis një tjetrit. Klas pa shkuar në Hamburg. Po, vazhdon, është kontinuitet. Pra, unë kisha tipin që të flisni hapur. Si sot. Dhe ose kam qenë trim. Por kisha një farë mbrojtje. Sepse në një tjetër mund ta kishim plasur brenda 24 orëve brenda. Dhe e gjithë kjo më krijonte komoditetin e njohjes dhe atë të humorit. Duke mos haruar problemin që deri në 67-ën, 68-ën, 69-ën, Broadway ishte i vetmi shpëtim për rinë e Tiranës. Flas për rrugën e Dibrës. E cila ka krijuar vlera në atë kohë. Këtu duhet të jemi realist, këtu deri në 70-ën, letërsia moderne, muzika moderne, ishte e njohur nga Broadway, nga shkrimtarët nuk njihej. Shkrimtarët tanë ishin krejtësisht izoluar nga kjo, sepse me prashtimet shumë të rralla vinin nga provinca. Dhe ishin krejtësisht jashtë frymës dhe kishte një konflikt madh me shkrimtarët shqiptarë, nuk mund pranoheshin në Broadway. Ismail Kadereja ka hyrë e kishte ëndër të hynte në Broadway. Megjithëse për së vërtetës pranohej në Broadway Ismail Kadereja, të tjerët jo. Absolutisht. Ç'do të thënë të pranohesh? Do të thënë në si frymë. Të tjerët në asnjë mënyrë. Mund pranohesh. Një shkrimtar të shikoni me një shkrimtar shqiptar në Broadway talleshin të nesërmen. Zotin Ngjela, ju në rinin tuaj të herët ju keni pasur mundësinë të udhëtonit dhe jashtë. Cili ishte dallimi? Keni qenë mos gaboj në Francë dhe në Itali. Në momentet kam qenë ashtu, ne kisha bërë dallimin, të drejtën. Por natyrisht gjeta shumë. Unë nuk pata në një dyshim se do ta gjënja ashtu. Nuk isha një njerëz që se dinja. Por ndërkohë edhe ai realiteti i gjeteshëm më i avancuar. Ndërkohë patjetër pata rastin të ndiqja leksione në Lewis, mos ka bëj që amatua në drejtën konstitucionale. Pata mundësi të ndriqja leksione për qef, të drejtë, hyrë në Sapienza. Pash ndoqa katedrën e këtij Leonës, kishte një president atëherë, atë nuk e pata mundësi të zvinte, të procedurës penale, më bëri përshtypje procedura një kohë që sot është e prapambetur. Po ta shikosh me vëmendje. Po atëherë më çuditi se unë kisha mbaruar jurisprudencën ndërkohë. Dhe punoja në Institut të Historisë. Pra, e pash në tjetër vizion, nuk ishte problemi se e pash tek manshetat o senza risvolti o te minigona, jo, nuk e pash në atë prizën. Por vura re një gjë që s'ekziston sot, kishte një diferencë të madhe midis Parisit dhe Romës atëherë. Një llogaritë e tij që ishte luks Parisi. Parisi ishte luks dhe unë habita kur e kam gjetur në vitet 90 të socializuar në këtë drejtim. Por megjithatë dhe sot ka diferencë.
Pra, problemi ishte që nuk është çështja, çështja ishte që ti çfarë pyetja që i bënja unë vetës është kjo. Cila është perspektiva jote tani or njeri që do kthehesh do rish atje, ja ku është bota. Dhe si ka qenë një poet disident, ka qenë një poet disident që kishte bërë dy hapa larg, është liria, një poezi që zakonisht produhej, dhe mua ajo më kujtohet që çuditërisht më kujtohet. Patët të ndim për të qëndruar? Pata të ndim për të qëndruar, thënë drejtën, por një moment gravitacional, nuk e di se si të më të rikte që unë njeri që isha vetëm malkonja. Jeni penduar në pas kur ishit në burg për këtë moment që s'qëndruat? Shiko, njeriu në momentet të caktuara del nga vetvetja. Dhe unë nuk do jem sinqer sikur të mos thosha që jam të kisha ikur. Gjithmonë mund të jetë kjo dilemë, por tani që jam pozita më të qarta, them që kam bërë mirë. Që qëndruat? Që nuk qëndrova. Që nuk qëndruat atje? Po. Sepse nuk e di, nuk mund të flasim dot me sikur se njerë në programin tënd ne kemi thënë të sikurin. Por çështja është që nuk di çfarë të them. Atëherë unë nisa 2 herë të hyja në ambasadën amerikane, them drejtën. Në Romë apo në Paris? Dy miqve të mi këtu i kisha thënë që po ika, do t'i kërkoj një motorskaf që të ketë një radio, edhe të bëj thirrje këtu. Për thonë, ishin ato rezonancat që të vinin nga lufta e dytë botërore e këtej, nuk realizoi dot. Nuk realizoi një herë para punës, do të kemi parasysh që atje e kuptonje që Shqipëria ishte krejtësisht e parancishme. Gjë që vlen ende për dhe sot. Se ti mund të bëj një akt atë të shani kokë fare. E para. E dyta, atje dhe Moska ishte e parancishme. Lemë ti që ishte satelit i Kinës. Një 2 avokat që takova në Romë atëre, më vinte turp për më thosh që janë një satelit të Kinës. Pra, problemi që ndronë që të gjitha këto e krijuan atë pengesën edhe pastaj unë shpejt e hoqja ato që javën e parë. Ide do kthyesh. Atëherë le të ndjekim një spot shkurtër publicitar 30 sekonda të kompanisë Vodafone, që është sponsor zyrtar i emisionit Opinion, dhe rikthehemi për pjesën e dytë të emisionit. Për me rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt. Zoti Ngjela, deri në këto vite, pra deri në fillim të viteve 70, ju ishit ndërkohë, sikur se thash, pjesë ose familja ju ishte pjesë e nomenklaturës komuniste. Si ndodhi rënja e babait tuaj? Tani, rënja nuk është vetëm e tij. Jo, është një po, natyrisht. Ishte një plejad, ajo plejada që u thashon. Ç'a ndodhi në 67-ën, për të bërë një digresion, këtu Enver Hoxha bënte politikë kurse këta të tjerë më duket se besonin. Kjo ka qenë diferenca. Dhe që bëri ai në 67-ën. Në 67-ën, në shkurt të 67-ës, ai mbajti fjalimin e tij, përpara kishte nxjerrë një letër të hapur që po thuhet se ca gjepur as sa. Pastaj ka mbajtur një fjalim skandaloz që po ta lexoj sot të zë për të qeshur një herë nga stili se kuptohet që ka shkruar vet. Se s'mund të linte njëri tjetër në dorë. Dhe mirë po, çfarë kuptoi atje? Çfarë duhet kuptonin këta që ishin politikanë? Ka shpërthyer revolucionin kulturor në Kinë dhe kuptoi që Maua kërkonte të stabilizonte dinastinë. I vetmi njeri nga këta që e krijoi dinastinë me djalin ishte Kim Il-seni. Ai ishte treguar njeriu më i zgjuar, sepse kishte nxjerr djalin teoricien të teorive të veta dhe në momentet kur ai ishte diktatori, ky ishte teoricieni numër 1 i kësaj. Se si quhej ajo teoria tani s'më kujtohet mirë, çutse, një gjë tillë. Broshkulla. Është kjo që është tani. Kurse këta të tjerët, këta të dy, flasin për këtë tonin dhe Maun, këta i kishin lënë në mëshirë të fatit, si që betën. Tani problemi është, Maua filloi të interesoj si shduket për gruan e re që kishë, që janë qinin. Dhe mori, ndëshkoj gjithë plejadin e barabart me veten, të cilët politë së vërtetës erozuan në byro politike, bëri atë që i thonë revolucion kulturor nga poshtë, duke futur ushtri me limbjaun, dhe nëzore një katërshe, ku bënte pjesë gruaja vet. Katërshe revolucionit. Dhe kuptoi që gruaja me limbjaun dhe me atë katërshen do ta merrte pushtetin. Ky si furbo që ishte, e kuptoi që këtu flitet për dinasti. Dhe bëri fjalimin, por përpara se të bënte fjalimin, kishte shpërthyer revolucionin kulturor atje dhe e kishte bërë kongresin e 5 ky në nëntor. Dhe në kongres të 5, po të shikosh me vëmendje, të hapësh dokumentacionin, shikon që ka futur të gjithë këta që i ketë në byro politike që i rëzoja Zemajdari. Cilët ishin këta? Me Palimiska, me Kuranisaj, me Simon Stefan, i futi kandidat komiteti qendror.
demeksi nga punëtore, nga punëtoria, nga klasa punëtore. Këta derat e ngopur, që ishin pra ti, nuk e panë lëvizjen. Që këta do t'i zvëndsonin ata, po ishe shpejt. Tani përsi do të formonte dinasti, shumë thjesht. Ky nuk mund t'i mbante më këta, hoxha. Këta nuk, e parë punës njerë, nuk mund t'ja pranonin gruan si të parë. Aq më tepër, regjentin që zjodhi Ramiz Alin, s'mund t'ja pranonin si për të parë ata. Ishte sheu, flasim për gjithë plejatë. Atëre i mori këta, dhe në 73-shin, kur i ra dhe infarkti, u bind, ne po flasim për esencën, shkaket pastaj që bëre këtë, të kapa këtu, të kapa atjeshëm, janë këtë. Në 73-shin, kur i ra dhe infarkti miokardit, ata e kuptoj që duhet të shpetonte. Dhe që bëri hoqi këta, si armiq, deviator, dhe pruri viktimat, sa ta viktima, këta. Ka të bjesh në qafë këtyre. Skala da janë të thirur në pushtet. Të marrë nga rruga, nga shofer, në shkollë partisë në cirë këtu, nga shofer, nga punëtor tjetër në shkollë, nuk ka problem. I fustën në shkollën e vetë ideologjisë, dhe tani kjo ishte, dhe këta e besonin, e mbi bindur që kanë besuar, mua Oslani, që kishte ti këtu një natë. E beson dhe e kishte njeri i math, a i prandaj e kish marrë atë, e shkollë të bini në qafë. Kjo plejad, që a ju tha, deviator nuk e pranonin për njerit madh. Dhe pastaj ç'ishte vërteta, ne duhet jemi realist, këta kishën nuk e pranonin më ndarjen me Moskën. E ndjenin, sidomos dhe mbas priqës me Kinën, po dukeshin që ishin krejtësisht vetëm, e kuptonin që kishën hyrë në një aventurë. Kishën hyrë në një aventurë edhe besonin edhe besonin të doktrina, edhe i kishte kapur ajo pasioni mafjes, kishën shumë gjëra brenda. Përfundimisht ai fshiu dhe tani kjo fillon tragjedia e tyre, të cilën e kanë krijuar vetë, se s'kanë qenë politikanë, sepse i dhanë kult. Në momentet kur i jep kult dhe bën diktator një të barabartin tënd, kur e pompon, i ke dhënë kokën në sini, se janë diktaturë. Dhe ai preu këto koka. I preu këto koka kur desh. Dhe i preu këto koka sipas momentit politik që i duaj më mirë. Të gjithë të tjerat, unë këtë kam dhënë, këtë intervistën kam dhënë qikë, kurse kam dalë nga burgu e Lesbi Berejt. Dhe kjo është e vërteta. Dhe zgjodhi regjentin, që ishte Ramiz Alia, regjenta që të vinte ata që donte ai, familja. Ju vetë, pse u akuzuat dhe kur u arrestuat? Që ka problemi që ndronë të jemi realist, që unë, po të binte i matë, unë do hyra në burg, e dinja atë. Sepse... Që një lloj destini që... Jo, unë kisha urejtë për regjimin. Ndërtimi im kështu kaloi, që unë u përplasa qi shumë i ri me atë regjim, dhe vazhdova dhe vazhdoj ende sot. Cila ishte akuza që ju bërë? Jo, dhe vazhdoj ende sot. Pra, problemi që ndronë që ai sistem nuk mund pranoj dot nga një njeri, nuk e pranon të rinia e Tiranës atë sistem, do t'jemi realist. Pastaj, si erdhën ngjarjet, familja, fëmija, puna, paga, divani, dy dhomë me një kuzhinë, të detyrojnë të futesh në shtrungën e vet. Unë kam gjetur shumë njerëz që ishin në avangardë atëherë, të cilët ju nënshtruan, mbaruan një shkollë të lartë, ju nënshtruan jetës, sa i të shkatronte. Aq më tepër që mbas këtij momenti kur fillon ky të heqë plejad me vet, terrori arrit në kulm. Sepse nuk mund ta bënte dot Ju pa vetë terror. për çfarë ju akuzuan? Mua pra gjetson e propagandë, jam dënuar 2 herë. Nuk është problemi. Por problemi që ndron që si ju pritën në momentin që edhe ju shkuat në burg, si ju pritën ata që ju quajtët viktima, zoti Ngjela? Për faktin që vinit nga një familje e nomenklaturës. Unë kisha kam pasur një farë njohje në burg. Sepse kam pas njerëz këtu të cilët i kam pas miq që kishin lidhje me burgjet, me persekucionin. Dhe që më kanë ndihmuar dhe më kanë çmuar, thënë drejtën. Një ka qenë i Suvrioni, ka qenë Telemak Kristo, me babai Spiro. Dhe Kristo vetë Telemak Kirko, babai Spiro Kirkos profesorit. E kisha mik shumë ngushtë nga juristët më të mëdhej që kam parë unë deri sot në Shqipëri. Ai ishte avokat. Edhe të them drejtën me profesor me Spiro nuk njifesha atëherë, por ky më ka thënë më vonë që
nga babait kemi njohur, edhe ai dhe Margarita. Aq mike kisha. Më kanë ndihmuar jashtëmase. Të paktën me të kam larë sapet me të drejtën borgjeze, kuptimin e kulturës, dhe ka pas dhe të tjerë, me të cilët unë jetoja dhe i përkristin një shtresë tjetër, dhe ishte e jehona ime, sepse në burg kam pas njerëz të tillë që më kanë thënë të prisnim. Pra, në burg ka pasur gjithmonë njerëz me politikanë, që e dinin që ky ishte një regjim që do hante vetveten. Dhe fakt, në momentet kur hëngri vetveten, unë isha i zbuluar. Që do shkonit në burg. Dhe hika, morën fund, nxjerrin 3 dëshmitar, pastaj mënyra se si të fusin në burg ata nuk mallën gjeheshin. Të fusin 3 dëshmitar dhe s'të nxinin belas ato që ke thënë, sepse nuk i dikin të tërë informatorët që kishin. Si ka qenë situata në burgjet shqiptare në vitet 70-80 të Ngjela? Ishte diferencë të madhe midis burgut dhe shoqërisë jashtë? Them të drejtën, burgu në Shqipëri ishte një gjë e kisha lexuar shënime nga shtëpia të vdekurve atëherë. Edhe të Dostojevskit. Po e di. Edhe kisha parasysh se çdo të thotë burg i shoqërive patriarkale. Po më kishte bërë përshtypje një shprehje. O tek kjo është, o tek të fyret poshtruar, një nga këto dyja. Dhe ai thoshte që nuk është burgu, është bashkëtesa detyruar e të mërshme. Që do thotë? Që do të thotë që njeriu, atje e konceptova, njeriu është qenie agresive në ndërtim. Dhe atje ku presioni shumë i madh, gjëja më e madhe që duhej të ruhej isha nga tjetri. Ç'do thotë të ruhesh nga tjetri? Nga bashkëvuajtësi, në të gjitha drejtimet, sepse situata ishte shumë e acaruar. Po unë kam kaluar shumë mirë. Sidomos pastaj në Burel, që ishte situata më e mirë në kuptimin e njerëzve, zgjedhje, pastaj përfundimisht ndonjë me timat vitet të tëra në një dhomë dhe s'kishte më. Pra, problemi qëndron që ka një raport se më pyete si e gjeta gjendjen brenda. Gjendja brenda ishte pa shpresë. Kishte arritur një moment i caktuar ku mendohej se ky regjim ishte i pa rrëzueshëm. Por kjo është pikë që mendoj se mund thuhet, unë dinja infarktin e miokarditit që kishte kaluar në Roxha. Dhe jo thash gjithapër. Ç'bërë si dhe ikën. Infarkt. Më kujtohet një mjek Nuri Sallaku, që ishte edhe kardiolog, kishte një libër të një Friedmani, një kardiolog të madh. Hyn këta mjekët, lexonin vllai i Njazit, Kosovrasti, doktor Kosovrasti. Filluan lexonin libra sa shkon infarkti, sa shkon njeriu pas infarkt, dhe u bë shpresa e burgut të po vdekën në Roxhë. Cilët kanë qenë personazhet që ju kanë impresionuar më shumë gjatë atyre viteve në burg? Kanë qenë disa. Ka qenë disa personazhe. Ai që janë të botëve të ndryshme. Po të botëve të ndryshme, për këtë dhe qëtë. Si nga bota unë kam pas miqësi shumë të ngushtë me klerin katolik, i cili ishte gjithë në burg. Por atje kam veçuar 3. Kam veçuar Pjetër Mushkallën, që ishte shumë i ditur, dhe një njeri skrupuloz, për të cilin më ka dhënë të kuptoj ç'është disiplina në dije. I kisha vite që nuk e rroknja dot mesianizmin si doktrinë. I them pa drejt, them mundesh? Po, do m'japësh 15 ditë kohë. Dhe u fut në bibliotekë. 15 ditë. Ditën e 15 më erdhi, isha duke ngrënë bukë, siç e kanë priftërinë që flasin nga pak. Më erdhi te vesh që më tha, Spartak, unë jam gati. Kam 5 leksione me të ba. Mirë dhe. Se ishe shumë i vjetër. Nga 1 orë e gjysmë. U habita unë. Ajo ishte guri magjik i doktrinës vetë. Unë e kisha pyetur për substancën e doktrinës. Dhe e s'kishte se
se si më thoshte, si që bëj unë, që po të më pyesësh ti për esencën e të drejtës, të vitë flasë të. Ja. Ull. Dhe filloj, në basi mbarojt, thash, filloj 5 leksiona në përborën e burgut. Leksione më të këndshme nuk kam ndjerë ende. Dhe më sqaroj saktësisht pse duhet vi Mesia sipas doktrinës tij, pse është Krishti dhe pse ebrejt presin mëkat. Po duke filluar që nga arka e Noes. Po personazhi i dytë. Personazhi i dytë ishte i krau tjetër, ekstrem. Ishte zv.ministër. Po. E kam pas shumë mik. Në një bisedë kam thënë që më ka dhënë dhe ku është proces verbali i themelin partisë, ai ma ka thënë. Pavarësisht italianët s'duan ta japin. Dhe ai ishte njeri në këto momente e gjeta social-demokrat. Vazhdonte të kishte besim? Jo, ishte antar, korespondent i Internacionales Socialiste. Kishte qenë në burg herë tjetër, dhe unë e gjeta të verbër, dhe i lexonja libra. Po i treti? Sepse i rinin shumë larg. Ky ishte një njeri që e kishte dijen me sirtar. Të fillonte për estetikën dhe të fliste në të gjithë estetë të mëdhej. Të fillonte për politikën, për filozofinë, gjithçka. U habita kur njifte edhe matematikën në nivele të larta. Po personazhi i tretë? Të vazhdoj edhe këtë, se me që hapëm dhe ishte themelusi, ishte prekursori i komunizmit, po pranonte që ishte social-demokrat. Ishte me parimet anglosaksone, për demokracinë anglosaksone, por ishte i majt. Dhe personazhi pastaj i tretë ka qenë edhe ky prift. Mund të janë 2 që janë prapë priftërinj. Është Zef Plumi, që është sot, dhe ka qenë një Skënder Balqi. Skënder, thash, nga trova problemin tani. Alex Balqi. I cili, për fat keq, unë nuk e gjeta dot, e gjeta të pak të rënë nga pleqëria, kur dola nga burgu, kurse këta tjerët i kam takuar. Zotin Ngjela, në momentin që ju dolët mbas 17 vitesh në burg, cili ishte diferenca e atij realiteti që gjetët me atë që kishit lënë kur hyti në burg? Si kishte lëvizur shoqëria shqiptare 17 vjet? Asnjë ndryshim. Kishte bërë mbrapa. Në ç'kuptim kishte bërë mbrapa? Shoqëria shqiptare, avanguarda shqiptare ishte mbrapa. Domethënë, avanguarda e viteve 72-73 ishte më perëndimore në formim se sa kjo, sepse kjo, siç duket, ishte një izolim total. Ju thash që pra të paktën siç më thanë këta që takova, miqtë e mi, këta më thanë që 6 muaj kemi, një vit që janë hapur televizionet. Problemi ishte që gjendjen e gjeta katastrofike dhe nga ana ekonomike, nuk kisha lënë tollona, të drejtë. Gjithsesi, në vitin një gjendje në shkurt të 91-shit kur ju liruat nga burgu, ishte vendosur pluralizmit, paktën ishte vendosur, kishte dalë Partia Demokratike, pse nuk u angazhuat që në fillim politik? Si s'u angazhohet që në fillim, bile unë kam jam angazhuar që në burg me këta, kam pasur lidhje dhe me Arben Imamin dhe me Pashkon, që duke që në burg. Mua Partia Demokratike më ka kërkuar nominalisht të Ramizalia. Problemi është pak në të shteti, nuk e di se ku, saktësisht. Por e rëndësishme ishte pritja në burg e Partisë Demokratike, me euforit madhe. Si e morët vesh lajmin? Lajmin e morën vesh kështu, që unë isha gjithmonë skeptik. Lubonja, Fatosi, vjen më thot në gusht, thot ore, më ka ardhur një lajm, thot që në atje pritet sa të vinë student do ketë një ndodhi. Ikori, thash. Mi po unë kishim konflikte me Lubonjën. Miq, po konflikte në këtë kuptimin jo të keq të fjalës. Ik marr thasa ti kështu je skeptik gjithmonë. Do tani vjen ky më thot mua nga lart, unë isha në Aerosi, se ishim në Kosovë.
Hajde morë se këtu plasi, thot. Ha plasi? Revolte studentëve. Se Lubonja ishte njëri shumë interesant. I kapte dora gjithçka. Edhe në kishte rregulluar një antenë, shikonim rrajnë në burg. Edhe vemin e të rrajt gjithë, e herë të lajmën e. Tani po pritet nata. E formimit. I them marrë të hikin seri unë natën. Dënja unë natën dhe e dëgjova. Edhe lajmin raj uno. Në ora 12 natës. Lajmet të 12-ës. Të nesërmen unë mos më zuri gjumi deri në 3. Nga gëzimi. Dhe këta prisin të zgjohesha unë. Ku më dile gjumi mua? Unë të zgjova në ora 11, ata prisin, ata menduan që s'ka në një gjë. Kur dola unë, jori, thash ka ndodhë, që lese. A i gëzimi pastaj erdi, ku erdi rëdëja. Pse nuk u bët pjesë e Partisë Demokratike që në fillim? U bëra pjesë. Pse u angazhuat me Aleancën Demokratike në atë? U bëra pjesë, ose u bëra pjesë. Ne kemi thënë njëherë, ti e di njëherë, pse zjatë më pëtë. Atje 3 veta nuk më pranuan. Në rritan Ceka, me këtë, unë ngritën në kryesi, dhe se pranuar kandidaturën time. Se do pranuar me përdojnë, nuk vetëm me programin tim bile. Si që nga kjo. Unë isha me të shkruar, edhe u detyrova programin tim në kam botuar në një revist, në një gazetë, kështu, të dorës dytë të sindikalisti. Pra, problemi ishte që ata shahin kadareje, u dënoj tjetër atje, nuk pranuan. Pashkua, imamja introduktoi figurën time, ata më njërin, nuk ishte problemi. Pse u bashkuat më pas? Pse patët disa lëvizje politike me Aleancën Demokratike, me Partinë Lëvizje Legalitetit? Se nuk donte Neritan Ceka me shahin kadareje, nuk do linja politikën. Kisha filluar, kisha 20 vjet atëherë që kisha filluar politikën. Problemi që ndronte. Si kishit 20 vjet? Opozicion. Unë në burg kam qenë në opozitë hapur, në gjyq opozitë hapur. Kam deklaruar pozicionin tim antikomunist. Në gjithë veprimtarinë time, që kur kam rënë burg. Megjithatë, mos kanë qenë lëvizje shumë mëdha zoti Ngjela nga Jo, s'ka asnjë lëvizje, Partia Demokratike të madhe, unë do të dilja deputet. Më duhet. Pavarësisht se me cilën forcë do dilnit? Po natyrisht, bindet e mia këto kanë qenë, s'kam ndroj bindje unë. Problemi është që unë do dilja deputet dhe pastaj deputet dola në 97. Me kisha ministër. Me Partinë e Legalitetit në atë. Dola me koalicionish. Me koalicion, po. Me koalicionish. Bisedova me liderët po ministër i drejtësisë në do ta shkollaj sa mendon ti. Po ministri i drejtësisë në qeverinë e pajtimit kombëtar, pse pranuat bëshit? Sepse e dinja që mu dha rasti për të identifikuar veten që jam i aftë. Natyrisht. Dhe ishte një kohë që të identifikonte. Dhe kam vajtur me konsensusin e presidentit Berisha të atërshmit, edhe kryetarit të cilat kanë qenë marrëdhëniet tuaja me të majtën në atë kohë? Gjatë kohës që keni qenë ministër. Dobët. Ç'do të thënë dobët? Do të thënë marrëdhëniet tuaja ata nuk e dinin, Perëndimi nuk e kishte pranuar akoma. Se unë i takonja me ambasador me të tërë. Perëndimi nuk e kishte takuar akoma, Perëndimi mendonte tek ajo i kishte shpresat tek qeveria tek partia e ministrave Ruli, Shej, tek ata që u shkëputën nga Partia Demokratike. Gjithë ata përkrante. Po marrëdhëniet tuaja me nanën, si kanë qenë atë kohë? Normal, kur kam vajtur në ministër drejtësisë, ai ishte në burg. Burgun e gjeta në revolt. Ishte në rrezik se mos i ndodhte ndonjë gjë. Ajo krijonte luftë civile. Kam dashur ta marr, e kisha zënë peng. Kam çuar lajm drejtori Tanzeri tek thuaja drejtoria. Edhe pastaj do ta strehoja ndiku. Derisa ti dilte falja, sepse kështu kishte thënë edhe presidenti Berisha. Ishte edhe Rami Zalia në burg. Ishin të dy. Po ishin të dy. Paktën siç më tregoi nanua më vonë, njëri prej atyre të burgosëve atje e lejuan, po dilte kur vajte dera tha mos tha se po na i mori këtë na ngelëm gjithë brenda. Në një kohë që unë kisha lajmëruar që do ketë falje, rinërat, shumë shpejt do ta zgjidhin problemin e burgut dhe unë e bëra amnistin. Por pastaj u shpërthye burgu dhe nanua nuk e lanë të dilte dhe pastaj u shpërthye burgu, drejtori i burgut e mori me makinë, çoi në shtëpi dhe kaq. Dhe kam takuar mbas momenteve kur është bërë falja.
E kam takuar kur është bërë falje. Dhe cili ka qenë impresioni juaj për nanën? Nuk është se nuk e njihsha unë nanën. Por disi hutuar më duk. Nuk e kontrollon të partinë ato momente, por kishte frymën. Kishte frymën. Që kishte dalë nga burgu, ishte heroj, kishte të herojt. Nuk e pranon të perëndimi, bëri çmos që të vinte finon kryeministër, pas perëndimi lartë. Edhe takova 2-3 herë, ndoshta kur qesh ministrën përmjet finos, gjithmonë. S'pata në ndonjë. A keni pasur ndonjë iluzione tek nano për vitet më pas? Nuk kam, shiko, nuk është vetëm nanua. Nanua her pas here më ka thënë që vetëm unë e zgjidh problemin e kësaj krize që ka partia, që është e vërteta. Por unë nuk kam besuar, kam qenë shumë i bindur që Partia Socialiste nuk e njihte sistemin. Dhe këtë kam shprehur në shtyp. O do shkoj drejt korrupsionit, o drejt krimit. Pra, o do dërojt të mbaj pushtetin me krim, o do të mbaj me parat vjedhura, me korrupsion. Doli kjo e dyta bile mund t'jenë edhe të dyja bashkë. Po marrëdhëniet tuaja me Berishën, cilat kanë qenë dhe si vazhdojnë të jenë? Marrëdhëniet e mia me Berishën kanë filluar në momentin kur ka qenë ai president. Dhe nga refleksimi im ishte që po ta kisha takuar mbasi dola nga burgu, mund të kishte ndryshuar edhe politikës dihet se si do të ishte, se është sigurin mes. Po unë nuk e takova dot Berishën në momentet kur dola nga burgu, në një rast sporadik. Dhe biseda serioze me të kam bërë kur ka qenë president. Atëre kam njohur dhe më ka njohur. Marrëdhëniet tuaja aktuale si janë? Marrëdhëniet aktuale janë shumë mira dhe në politike. Jemi të dy në opozicion, ai është shefi i opozicionit, të cilin unë e kam pranuar me votë, jo me votë, po dhe me bindje, kur kam bërë partnershipin, dhe luftojmë për të marrë pushtetin që të sjellnin diçka. Si ndodhi, cili që afrimi, ose si që afrimi juaj me Partinë Demokratike? Ja, shikon, duhet jemi realist, ti e di dhe historinë, pa me gjitha të mirë bën që pyet, unë nuk kam që në njëherë kundër tyre, të jemi realist. Dhe kur pash që alianca shkonte majtas, unë kam bërë promemorien. Nuk mund ta pranonja unë, doktrinë, jam njeri i burmosur ndryshe, jam demokracive liberale, nuk mund të pranoj ideologjitë e para. E dyta, kjo Partia Socialiste e dinja që nuk kishte vlera. Le të thonë këta. Dhe e treta, nuk njihnin sistemin. Pastaj plus edhe aversionit, kjo është normal, personal, mezi isha shkëputur për tyre, me luftë 7 vjeçare, e pastaj me burg të gjatë, dhe s'kisha ma asnjë iluzion se mundet të bashkëpunonja me ta kur, asnjëherë. Dhe këtë e kanë dytë ata natyrisht, por ç'është e drejta, pa një në momentet e opozicionit të majt, më ka bërë përshtypje një bizetim që ka parë sot atëherë me Berishën, më tha president, ndërkohë, më tha Spartak funksionon në opozicion i majt. Realisht. Do t'jemi realist. Opozit ata nuk ishin. E di si është çështja. Një burr shteti që di sekretet e pushtetit nuk e frenon në opozitën. Po kur s'ka opozit nuk mund ta krijoj. Sepse biseda ka qenë shumë serioze dhe më tha nuk ekziston opozicioni i majt. Në bisedë sipër. Domethënë unë i thosha që është ky defekt, lutem, është ky defekt, e më tha nuk ekziston opozicioni i majt. Dhe opozicioni duhet ishte i majt. Ai nuk ekzistonte. Opozit këtu bënte vetëm Aleanca Demokratike dhe Arse Majdari. Kjo ishte e vërteta. Zoti Ngjela, dy pyetje, 2-3 pyetje që kanë lidhje edhe me atë që mund quhet politika korrente, meqense jemi më herët se sa unë besoj në një intervistë të këtij lloji. Do të bëj një pyetje. Në momentin që ju kandiduat për Bashkinë e Tiranës, a u ndjet keq që kishit përballë një ish mikun tuaj? Edi Rami.
Mori dëgjoj se me që problemi është që nuk më ka ardhur mirë që në këtë studio pa qenë unë prezent të flitet aq më tepër për kundërshtarin. Po këto janë norma që njerëzit i mësojnë vonë. E para. E dyta, nuk abuzohet me termin miqësi. Çdo të them këtë. Nuk mund të shpallësh dot mik të njanshëm. Çfarë më thënë kjo? Më thënë, nëse ti të thuaj të kam mik, do të them dhe unë të kam mik. Problemi është që miqësia është feeling. Dhe unë e kam shumë të vështirë miqësinë. Pse e kam vështirë miqësinë? E kam vështirë miqësinë sepse kam zhgënjime nga miqësitë në jetën time. Kam pas zëtëri dëshmitar. Pra, problemi qëndron që mbas riparim të kësaj trajektorie, shumë vështirë që të krijosh miqësi. Me miqësi do të thotë besim, do të thotë intimitet. Kjo do të thotë që ju s'keni qenë asnjëherë mik me Ramën? Do të thotë që në një moment të rrezikut ti di se do mbështetesh te X-i. Nuk do të thotë miqësi ajo që ai të godet i pari. E kupton ti? Pra, problemi qëndron që nuk kam qenë mik me të, kam qenë i njohur. Asnjëherë nuk kam qenë mik, kam qenë i njohur, kam thënë në një intervistë tjetër, kam gjetur në rrugë në kuptimin jo banal të fjalës, kam gjetur befas. Si mund të gjej ditë për ditë, kemi komunikuar mendime. Miqësi është diçka shumë të paktën për doktrinën time. Të paktën për kodin tim, e para. E dyta pastaj që më vjen çudi që si e gjejnë të drejtën edhe japin çmim për tjetrin. Është shumë vështirë të japësh. Dhe do thuash ti atëherë që pse nuk përfundove në të miqësi. Janë 3 arsye. E para ishte delirant. Dhe e dyta nuk kishte stabilitet të intelektit. Dhe pastaj e treta mund të kenë qenë gjëra që mund të shpjegohen, ngërçe që nuk mund të shpjegohen. Flasim gjithmonë për miqësinë. Për sa i përket asaj tjetrës që të delirit, unë delirin s'mund ta pranoj. Kam qenë në tre spitale psikiatrike, kam gjetur 3 njerëz që kanë qenë zotë botës. Para një muaji dëgjova që doli dhe një kryetar bashkie botëror. Kemi një kryegjysh botëror. Pra, problemi qëndron që duhet jemi realist. Dhe duhet jemi realist në çmim. Pra e thoni që s'ka pasur miqësi. Kjo arsye që s'kam pas miqësi, ato të paktë që analizoj unë janë këto. Zoti Ngjela, në rast se Partia Demokratike e fiton zgjedhjet, cili do të dëshironi të ishte pozicioni juaj? Dhe para, keni besim se mund të fitojë zgjedhjet? Partia Demokratike i ka fituar zgjedhjet. Flas zgjedhjet ditën që do të bëhen zgjedhjet. Ta lutem. I ka fituar zgjedhjet dhe në 2001. 5 natën e parë kur ka marrë të ty, 5 deputet kishin ta. Pastaj, Ilir Meta urdhëroi hyri ushtria, policia, etc. Për të mos zgjatur më tepër. Po ta lahrojmë atë. Aktualisht, opozita e ka fituar lojën. Politika është lojë. E ka fituar lojën sepse gjendja është më e keqe se në 96, gjendja ekonomike. Në një kohë që pritej shumë. E dyta, njerëzit e lidhin gjendjen e rëndë ekonomike, mungesën e shpresës, mungesën e perspektivës, e lidhin me mosqeverisjen e mirë. Dhe kjo qeveri ka humbur pikët në rraf shkombëtar. Nuk ka më asnjë lloj transfuzioni gjaku
dhe në qoftë se kishte ndonjë me atë katarsisin që mendojnë nanua, do që ne e përkrahëm, të drejtën, nuk ka më mundësi, si kur ta kishte quar deri në fund atë, atëherë do ishim përpara një sëkëldije të madhe, sepse do ishte, gjithë epicendra do ishte për drejt grupit të Ilir Metës. Mirë, po koha tregoi që nuk ditën ta bënin politikën për të shpëtuar veten. Sepse siç duket s'ka qenë serioze. Dhe aktualisht nuk ka më arsye sepse njerëzit votojnë për një parti që ka qeverisur ose një fluks politik që ka qeverisur. Po nëse votojnë sërish, zotë Ngjela. Po nëse kjo ndodh. Unë them se nuk mund të ndodhi. Pse nuk mund të ndodhi? Se po të thuash nëse ndodh, atëherë shqiptarët duhet i fyejmë në këtë moment. Unë nuk mund të fyej dot shqiptarët, sepse këtu ka njerëz që i shajnë shqiptarët gjithë ditën dhe i kërkojnë votën. Po kurse unë nuk jam nga këta. Unë nuk kam se si them që kur them që kjo është arsye dhe këta do votojnë kundër këtyre sepse kanë parë me sy, dhe në qoftë se nuk ti thua që megjithatë do të votojnë, atëherë duhet bëhet pikpyetje mbi palën tjetër, kështu që s'takon mua. Dhe në rast se zgjedhjet e Partia Demokratike fiton zgjedhjet, cili do të dëshironi të ishte pozicioni juaj? Politika është betejë, është karrierë dhe është përplasje. Dakord deri këtu. Nuk mund të flasësh sot. E para është betejë elektorale, nga e cila duhet dalësh mirë. Qoftë edhe personalisht. Po personalisht, do dalësh mirë. E dyta është intensiteti i madh i politikës që do vijë me njëherë pas zgjedhjeve, në zgjedhje dhe me njëherë pas zgjedhjeve. Është pastaj vjen e treta që dhe këtu nuk duhet ngutur se jemi ngutur njëherë. Jo unë paktën, si histori, që ai që ka fituar zgjedhjet e ka beneficin e vet. Edhe zgjedhjen e ekipit. Pra janë shumë gjëra, për të cilat unë një gjë garantoj që janë deputet. Që janë deputet. Dhe ne aktualisht jemi, arsye tjetër që fitojmë është lëvizjet e reja. Lëvizjet e reja ka eufori. Unë aktualisht jam sekretari marrëdhënie me publikun edhe të vi këtu. Besoj do keni rast, zotë Ngjela, të flisni dhe për këto. Aq më tepër që duke qenë se ky do jetë një vit elektoral i tensionuar, besoj në muajt e fundit do kalojmë transmetim të përditshëm. Lëvizjet e reja politike tonat janë drejt cilësisë, në kuptimin e mirëfillt të fjalës. Dhe jeni i gatshëm që për këto lëvizje të reja t'ju përballë me disa analistë skeptik të shtypit në një nga debatet e ardhshme? Kur të doni. Absolutisht asnjë gjë, po në ato e kanë fituar ndërkohë betejën. Është fituar betejë me ta. Në të tëra aktivitetet që dalin fluksi që ka tërhequr pranë Sali Berisha, si Komitet Orientimit Politikave, kudo që dalin fitojnë terren. Kjo është gjë e madhe, edhe gjërin duhet jemi parasysh. Nuk është vetëm fitoria. Kryesorja. Do ta ndryshosh gjendjen apo nuk do të ndryshosh dot gjendjen. Kjo është përgjegjësia. Deri te votimet është luftë. Paqja është e rrezikshme, sepse njerëzit kërkojnë ndryshimin e gjendjes. Në qoftë se ti nuk ke skem për ndryshimin e gjendjes, nuk duhet të kërkosh votën. Po ne derisa ja kërkojmë votën, kemi skemën tonë për ndryshimin e gjendjes bine në mënyrë drastike. Do kemi, sikur se thash, do kemi rast që ti përballim këto platforma aq më tepër edhe me kundërshtarë. Gjithsesi mbetet vetëm t'ju falenderoj që sot ishit i pranishëm në emisionin Opinion. Besoj që do shihem, sikur se thash, që do jetë një vit i ngarkuar elektoral, do keni rastin të shpalosni platformën tuaj personale, siç u shprehet, do jeni deputet, edhe atë politike të partisë tuaj. Faleminderit zotë Ngjela. Faleminderit për ju. Thank you.
Thank you.